Kemë ndjekur një prononcim të shkurtër të Zotit Noga më njëherë mbas përfundimit të mbledhjes së Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të rithemelimit të bashkuar cep më cep të Shqipërisë, ka deklaruar Zoti Noga. Misioni ynë është të kthejmë votën e lirë ama nëpërmjet një qeverie teknike. Kjo ka qenë vija e përgjithshme ajo që ka konfirmuar Zoti Noka. Ndërkohë i pyetur për sa i përket asaj që ka ndodhur gjatë dy mbledhjeve të rëndësishme, asaj të kryesisë të zhvilluar në Drek dhe Këshillit Kombëtar, ai është shprehur se kryesia ka miratuar draftin e propozuar për ndryshime në statut e Këshilli Kombëtar ka votuar në mënyrë anonime. Për të mësuar diçka më shumë, do të kemi edhe një herë një lidhje me Ardit Hoxhën. Ardit, përshëndes. Çfarë ke mundur të mësosh nga mbledhja e Këshillit Kombëtar? Po, në fakt për te atyre që deklaroi Zoti Noka, të cilat i ndoqën vetëm pak minuta më parë në të dyja mbledhjet e ditës së sotme, fillimisht ato të kryesisë, por edhe të Këshillit Kombëtar, nuk kanë munguar zërat kritik apo edhe debate deri diku në lidhje me këtë proces të ditës së sotme që ka konkluduar me emërimin e Gazmend Bardhit dhe Agron Gjekmarkajt si nën kryetar të Partisë Demokratike të Rithemelimit të drejtuar nga Zoti Berisha dhe zgjerimin e kryesisë me 8 antar të tjerë. Kanë qenë në fakt nga informacione dhe kontaktet që kemi disa zërat kritik, sidomos në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, dhe kritika më e madhe ka qenë në lidhje me mungesën e një konsultimi apo një diskutimi para prak të rendit të ditës së kësaj mbledhje të sotme. Ndërkohë Zoti Noka deklaroi se në kryesi në fakt nuk ka pasur zëra kundër dhe është miratuar ky ndryshimi i statutit dhe ky proces bashkimi në unanimitet, edhe pse duhet të them se nga informacionet që kemi pasur bëhet me dije se nuk kanë munguar edhe në kryesi zërat që kanë pasur rezerva sa i takon këtij procesi dhe mënyrës se si u bë. Gjithsesi, nga sot mund ta themi që procesi i bashkimit dhe i shkrirjes mes këtyre dy grupimeve që kanë qenë deri në këtë moment e i Gazmend Bardhit dhe i rithemelimit të drejtuar nga Zoti Berisha është i përfunduar dhe tashmë mund ta konsiderojmë këto si një formacion të vetëm politik, por pa një logo dhe sikë zyrtare, pra atë të Partisë Demokratike, e cila vion të jetë nën posedimin e Lulzim Bashës që të paktën nga gjykatat dhe institucionet e tjera shtetërore njihet si kryetari legjitim i Partisë Demokratike zyrtare. Kjo sa i takon asaj që çfarë ndodhi ditën e sotme, në një element tjetër do të theksoj lirë është se në mbyllje kundër për mënyrën se si u bë ky proces. Çfarë duhet të kuptojmë eksaktësisht me këtë? Po, në fakt Josefina Topalli ka qenë një nga zërat që ka shprehur kritika madje edhe publikisht në hyrje të mbledhjes, ka deklaruar që çdo proces do duhet të zbatohet mbi forcën e kartonit të votës, pra duhet të votohet çdo procedurë apo çdo ndryshim që ndodh në parti. Gjithashtu edhe antar tjerë të Këshillit Kombëtar që kanë shprehur rezerva, një nga ata Muslim Urrizi nuk ka marrë pjesë, por në informacionet që neve kemi edhe Endira Bushati është shprehur deri diku kundër. Kështu që këto janë paka shumë ato që kemi zbuluar të paktën deri në këto momente, sa da konë zërave që janë kritika, po kanë rezervat në një farë mënyre për këtë proces bashkimi. Gjithmonë, për mënyrën se si bëhet ky bashkim, pasi nuk ka të paktën deri tani kritik haptazi të ribashkimit dhe të afrimit të grupimit Gazmend Bardhit me rithemelimin e Partisë Demokratike. Nisa them vetëm pak më parë i lirë se edhe në mbyllje të mbledhjes, si rrahëherë në fakt, si Zoti Gazmend Bardhi, ashtu dhe Zoti Agron Gjekmarka, që janë nga sot dy nën kryetarët e rinj të Partisë Demokratike të Rithemelimit, nuk kanë pranuar që t'japin prononcime, por janë larguar duke i lënë, po themi, të drejtën e fjalës dhe të përmbledhjes kësaj ngjarje të sotme në Partinë Demokratike të Rithemelimit vetëm Zotit Flamur Noka, që është sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike të Rithemelimit. Po, Ardit, edhe diçka tjetër, ishte e pranishme zonja Jurida Tabaku? Po. Ditën e sotme në selinë e Partisë Demokratike? Jo.
Jo, nuk ka qenë e pranishme zonja Tabaku, edhe pse si pas ndryshimeve të bëra në statut, për zonjën Tabaku takon që të bëhet antare kryesisë Partisë Demokratike të Rithemelimit, mbetet për të parë qasja dhe qëndrimin që do të marrë kjo e fundit në kushtet kur disa herë e pyetur nga mediat, në fakt nuk është se ka pranuar që ta njohë Sali Berishën si kryetar të Partisë Demokratike të Rithemelimit dhe autoritetin e tij, po themi mbi këtë pjesë të opozitës, kështu që do të jetë me interes për të parë qasja që do të ketë në këtë drejtim zonja Tabaku në kushtet kur nga sot ajo figuron si antare drejtuese një forumi të lartë drejtues i një formacioni politik të cilin ajo të paktën deri tani nuk e ka njohur zyrtarisht. E kuptova, Ardit, faleminderit shumë për gjithë raportimin.